trebuie să aleasă și investim strategic cu cele de berare, ca să fie scopine și conținele că ne vizitul am închis cu parte să-i lungă cu vizitul meu fundic, ca și cu pachetul de... Eu tu ca për dal spektakël që vërë. Sepse edhe vetë rruga është po ashtu panoramike. Rruga parashikon standarde plota, trotuar, ndriqim. Përveç se do përdore nga mjetet që vizitojnë Kalan, po dhe këmsorët e ka një rrugë që mund të përdore në gjithë. Dhe e me madhe e këta e që do të arrisi shumë të si në brënda Kalasit e pedonale, që do vinë gjithë makinat fejtë, do ketë më nga ato. Ka që një nga problemet kërësore që vetëm jasë dhe nërë të jatërë të turistik, që të tuk ka që në shumë e vështirë që shumë dhe të ndjo të buzë. Në skullin e sezonit turistik vinë pas probleme shumë me ato buzat që vinë të organizuar për të shkëmbyrë dhe ashtë shumë për të gjedur parkim të staj në zonë e sigur me të kalatë, që kjo parashkan dhe gjithë në ati probleme. Dhe ludëm duhet të fillojnë punën dhe atë sheshin e matë poshtë. Shkua për të heqët shkollën, e vjetër ati, atë ngrehinën, kargatimin. Hapet e i sheshi, dhe gjithën ato objekte dhe kuqit ishin ato gare, bëhet ajo dhe jetë, ajo dhe jetë pastaj graviteti rri për Berati. Shkolla është një vetimin përfundimtar të në vërë. Dhe bashkë është të zhëndë të zhjidin fillimin e projekti të sonë shpetës. E rritë të përfunduarën, praktik ishë jemi duke marë miratimit e dura të bankës për gjestimin e impaktit në mjedis dhe impaktit sosial, të shumë shpet hapim procedurën e tenderit për zbatimin e punimit. Po kjo, ta një është vërë në parametrë optimalë, dhe në dhe vajtë i darë. Parametrë optimalë, i talë një në kodë, bërësia është duke punuar për të bërë dhe një parkim publik të kë rrëtë rrëtullimi. Rrëtullimi ku, po është lakë? Lakë në që në është kalatë. Pa shikon të kemi një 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 Pjesa skarpatëve këtej duhet të kuruar mirë. Këtë mos një, dhe në kjo duhet jetë spektakel në mështë. Në mbëllja e përshkimi rrugës në këtë pjesën të natyre duhet jetë perfekt. Në përshkë muret në bajtëse në fërë. Muret në bajtëse ose ato... Katatat të kuruar. Gjitëbrimi rritat që... Karameshi. Po, karameshi. Që edhe qokë, duhet jetë shumë bukur këtë pjesë.